Në fillim kur më shpraqit muaj, më shpraqit si beqar. Unë se kam dit, se kam qenë e vogël 17-18 vjeçë. Okay. Edhe më shpraqit si beqar. Edhe unë kam vazhdu një vit lidhjen me të, pa e marrë vesht. Se më qote në shpi, më qote krejt familja ti e dinte. Më qote okay. Shpi momentin që i këte gruja. O, zot, e urlaj kështu e sara me ndo. A kupten? Ora e merë të gruja në telefon, kur ishte me mu. Gjoja zë fem në, e shifja të jemi në krus, me më ledzu magi, thosha kush është të tashtë matra. O? Je hapë të në sytë timin. Puda? I thote, he, thote, ajo kur po vjen shpi e kështu, i thosha unë, që të tha? Më tha kur po vjen shpi, sa është banana marak. E puda? Po dhe unë krejt në regu, së më kështë të qunë shpi. Shkosha në shpi, shifsha roba femnash, thot të janë roba të nanës e të motrës. Së më kështë të thonë mu që jetoj me motrën në me nanë në shpi. Okej. Okay. Së më letë të pikë dyshimi. Që në shpi njëri të fletë ka javë, në shpi. Së këtë dyshimi aty, të ta ditë tonë familja ti, nana ti, po kanë ditë vlezni të motrat e tonë. E nana vetë ka ka ditë. Po dhe ka ditë. Për ty po. Po. Së ka zovë vjera. Së rizajt e njërë jashtë. E pëse mos më të kalzu vjera po që do jam kogu? Po që, të strëgot e dhe, së si kështë e mirë mërdhënjët me nusen. Që është i pas kam pas, që është të raport? Po që dhe, po dhe unë pik dyshimi s'kam pas. Mas një viti, më ka marrë gruja këti telefon. Të është i veç para me nëbre. Para me nëbre. Kishte gru në dhëmë, këtë dilte në salon, fitte me mund kamër. Dheri ku i shkote puna. Po, dhe që këtë dhe u më pozitë më të keqe. Se kam di, pik dyshimi bre s'kam pas për atë njëri, pik, ka di pik, delëshan mes shëtetit bre lirëshëm krejt me te, lirëshëm. Unë shpi bre më ka qunë shpi. Kur në karë në shpi teme në Tiranë, krejt familja jeme e ka njoftë, ka okay. Qënë krejt lidhe familjare. Po dhe për kuptej. Edhe kisha mbledh me një nënë që me ta, adin, se normal kur bënë gjena familjare. Kur? Pas një a ki shkryp? Në ka thirë gruja këti në telefon. Pa ju t'ja. Hmm? Ka të në telefon. Alo, alo. Kështë qëtë numrin të telefonik dit. Kështë se ka dit. E ka dit. Mu bëm duke që pa, e pas ka dit a e pes fillimit. E ka dit për fillimit, po kësë e ka lënë. E marë në telefon. Okej. Okay. Së unë sot jam shoqe me grunë e ti. Ua, më të fardashtë në respekte. Po, për të malin zë po. Po, në shumë mirë. Edhe, nga marrë telefon, më doli. Oj, telefon. Mhm. Okej, okay, në një farë mënyre nuk i vej faj. Po, në një aspekt tjetër i vej faj. Fix. Se ke qa ke? Se ero me burrin tatë. Ske drejtë me marrë dikën tjetër, tu e di se qa burri ke mashtrus. E, që është të po? Apo ja? Normal. I thashën, po thash që u ba? Ko shi e? Mësa jam gruja besimit. A të shion një fatë të tre besimit. Nuk një fësha një. Të dhe pëse mëra. Shalë dhe shok. Aha. Thashën gruja në njanit për shok, vaden. A po. Thash është bo gjeloze, ka gjithë nëj mesaj nëj numër e kësho. Thashën, në fali, thash, e kujtë. Po më bja me në dosh me ditë. Sa... e dashurit tanë. Oh. Oh. Pa pra më menja se gruja në i shokot ka me nëse. Po. Më fali thash se unë njafë shumë besima i thash a ka mundë si më bje emrin. Ej, për kokë të motrës, më ka shku me një krejt të shokë, të ky, së më ka shku me një korë. Po po dhe se i ke besu. Edhe kur ma tha, gjithmonë të prit mi emri në nëj shokut, më thane. Mm. Më tha... E... Fili, oke. Okay. Filon, fisik. A mi të shak. Ja, nuk ngele, se thash është në njëna që është të mba... Bra, oke. Okay. Brap. Isha më je sigurt, më në zjarë, më ju fuqa. Po, dhe se ke besu shumë. Thashon, fillon të gjithë, thash, zemre, thash një gjahë. Thash, se kusht ka fut ty me marrë telefon si di, po... Ashe... I dashur e mërë beqare para punës. Ashe... Më shajti ka që... Më shajti me babe, më shajti me...
Ta gjithës i thash, për këtë që sa po më the, i thash, më të rëgo ku je se vit tako, i ka qenë orë tre natës. Ka qenë bora, tura, bora. Ta shë më të rëgo ku je se vit tako. Ta, unë sa jam sa, Besimi ka të qika. Azmi ka po dy. Ma që mund sot janë besat. Qika të motra. Që pas ke amurit të furet. Po që pak në dje që dhe... I beson Allah, bjen da. I beson dhe su del qa lirë me te, po të them shpi, na na ti më mërë të në telefon, fliqa me kretë vlasë një. Që është mos mi besu me atër, flikë të me grunë, si temin. Motra. Ajë veç, më që njëri... Ajë, psajko. Edhe, sa, unë sa ti për e ti këtë, i thash, a je sigur që je, dhe po, thash, oke, i thash, sa, unë tërgaj adresën në shpisi, thash, jo, mos më tërgaj, që e di ku e ke, thash, prej që të vion, të shpija, thash, edhe shofi, jem njësë në kam, e kam pas, jo largë, po, të merë largë, unë kam qenë qytet vjetar, e ka qenë qytet ri, jam njës në borë, në tre natë. I kam shku, këtë qëtë i për shpisë. I bisha telefonit, s'ma hapte. Kënë ndërkom, gështë të marrë shpi mua. Shpi tjetër. Vite, rritë me mu fleta aty, hërë pas herë, ku kanë. Njësëm nga shpia i, më shku të... Kë ka pas qepsi në shpis time, ka di që unë kam dënë nga shpia, kë ka shku në shpi time. Okej. Okay. Kam shku atje, i kam razile, s'ka zbrit gruja vetë. Për palatit. U ba, lemeria, sharë. U pa pam, jo pse, po pse më shajte, se s'ki zhafaj. A ti bëjmë se pse presin gjithë të me hangë me bëtë punë. Bani një kësa du me bo një zë më hangë dhe qërë. Po mërë të kanë të shpijë. Po mërë të një direkt. Që të vazhdojmë punë, që më të gjenë për tekste. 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 Edhe kështu puna. Unë nuk punoj pa hangër bukë. Jo mërë ja bukë atë botë, tani. Sa ma shumë në zgoqe, s'ma bërë një të të forë ty, ti që nge shtetë në kratë e kene direkt. Kene në kam bërgjish. Një. Si person e kam shok, dy. Si lojtar, jene lojtar. A i ka të vjetën në temë. Nuk ka dhe shok dhe lojtar, të dy e bërë nuk ka. Thel, thel e kam shok.